dush. Me qa thithet mielli, bërë? Thithe me qa dush se po me i vend shko. Me qa thithet mielli, o? Thithe me qa dush se po me i vend shko. O, zgjep si vogël, me qa, me qa thithet mielli? Mos e bëj kulaç. Me qa thithet mielli? Ashtu, a? Kur guxon me ma hedh, mu. A, mër qeni vogël. O, ti se ke, ti e kokë pa larë. Kur guxon me ma hedh, mu. Ti e kokë pa larë, mër shkret. O, palaç o vogël. Na trego ti me thith miellin e këtu. O, pler. Na trego ke ti miellin. Mos e shpërdoro. A? Mos e shpërdoro, shpërdoro si të m'doj qefi mu. Mos e shpërdoro, a, si të doj qefi ty. Do shpërdorosh ti ushqimin e sponsorit si të doj qefi ty. Do shpërdorosh ti ushqimin e sponsorit si të doj qefi ty dhe të vish ma hedhësh mua. Tek unë jo. Tek unë jo. Të ma hedhësh mua lart jo. Jo, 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 jo. Lart me jo. Se s'ta lejoj. Nuk i ke ato relata me mua. Mua me miell, mua me miell. Mund më gjuaj Danja apo dikush tjetër. Trego pak si thithet mielli. Oh. A, s'ta tregoj dot unë, s'ta tregoj dot unë. S'ta tregoj dot unë, ti ekspert i fushës. Ti ekspert i fushës, s'ta tregoj dot unë. Ti erdhe me miell në dorë, nuk të erdha unë. Jo, unë ta bona kështu. Ti ekspert i fushës, vjen keq. Ta bona kështu, unë do ta derdh gjithë atë miellin kokër. Hajde, hajde. Pa ti atë do. Hajde. Atë do ti. Ej, Go ahead. Ha? Try. Ja, shife, ja, boni prank kjo mu. Fuck around and find out. Prit, prit, opa. Fuck around and find out. E, oh, mo. Mielli. Po, po, vazhdoni. Vazhdoni. Ej, sot del ti e çun, sot del ti. Për këtë që the thithe mielli. A një gjove që thani? Shko thitha të miellin, tha. Të që, të që bone këtu. Më mirë thithe sa ta shkosh dëm.